Përshëndetje miq, mirë se erdhët në kanalin tim në Kuzhinë me Zonjën Valbuna. Sot për ju do të përgatis një recetë apo stafat nga një ndjekës e kanalit tim, nga Sisi, e dashur Sisi, me ndjek në këtë recetë dhe do të mbetesh e kënaqur nga djathi mozzarella që do të përfitosh. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam marrë 3 litra qumësht pra. Dhe njëkohësisht pra tham duhet qumshti edhe fari i djathit që përdoret për zërin e djathit, mozzarella, djath kachkavall, djath normal, pra për të gjitha llojet e djathit përdoret i njëjti far djathi, por mund të jenë lëng siç e kemi ne dhe mund ta marrim edhe pluhur. Të dashur miqtë e mi, duart i kemi larë dhe i kemi bërë gati për gatim. Dhe gjithmonë para se t'ja hedhim farën e djathit, ne do ta provojmë qumshtin për temperaturën, pra me gishtin e vogël. Qumshti do të jenë i vakët, jo i ngrohtë. Themi se kemi fiks. Tani do të bëjmë hedhjen e farës së djathit. Gjithmonë tek shishja është e sqaruar sasia që duhet të përdorim për sasinë e qumshtit. Për sasinë e qumshtit që unë kam zgjedhur sot, duhet 1 lugë kafje, pra e plot. Do ta hedhim do ta marrim me pehar një sasi qumshti, që ta përzim më mirë. Dhe do ta hedhim direkt tek qumshti. Dhe do ta përzim në mënyrë që fara të shpërndahet në gjithë sasinë e qumshtit. Lëm të pushoj. Si që shikoni, pra, fara ka vepruar në mënyrë perfekte. Do ta ndezim stufën në një temperaturë të lehtë, pra, tek 100. Të dashur miq, mund ta pritni edhe me thik në këtë mënyrë. Në mënyrë që të dalin hira, ne i themi hirë nga krahinat tona. Pra çdo zonë dhe çdo krahin ka zakonet dhe traditat e veta. Por unë nuk e pres me thik, unë e rretulloj me garushte në këtë mënyrë, sepse e ndihmon më mirë për largimin e hirës. Ne mund ta kullojmë këtë me njëherë, por duam që shtalbi të forcohet, pra mos jetë shumë i butë. Pra avash avash ja largojmë hirën me garushte. Të dashur miq, e vendosim një tepsi, sipër tepsisë vendosim kullojsen. Mund të përdorim edhe nga kjo kullojse e çajit, por që është mos më e madhe, pra si kjo. Por që është më e madhe, por në gjithmonë kam përdorur napën, se kështu më kanë mësuar prindërit e mi që në moshë të vogël, pra. Me napë. Dhe tani do ta kthejmë ta heqim. Ky proces që bëjmë tani është për të larguar sasinë e hirës së tepër që ka ngelur në masën e shtalbit, siç e them ne. Ose të djathit mozzarella që po përgatisim. Hirën që nxorëm me njan nga shtalbi do ta vendosim të ngrohet në një temperaturë më të lartë, pra, sepse do ta bëjmë djathin mozzarella direkt. Këtu pra si që shikojmë, hira ka marrë temperaturën e mjaftueshme. Tani do ta hedhim pak sasi hire tek shtalbi që do ta bëjmë djathin mozzarella, pra.
Derisa ta mbulojmë sasinë e shtalbit, ne do t'i hedhim nga hira që e kemi gati. Tani mjafton, do t'i hedhim krip. Kësaj sasi ne do t'ja hedhim 2 lugë gjelle pra. Pra të dashur miq, e lëm për disa minuta në mënyrë që krypa dhe hira të veprojnë në mënyrë që djathi mozzarella të përftohet i butë dhe ashtu siç ne e dëshirojmë ta shijojmë. Pra do të presim për pak minuta. Ja, kjo është receta e djathit mozzarella, pra siç e shikoni, është bërë. Themi ne si çunçakiz. Pra në këtë moment themi se djathi mozzarella është gati. Dhe do ta presim në forma siç dëshirojmë ne. Unë gjithmonë e bëj në forma të vogla rëmbullake, pra në këtë mënyrë. Shikoni. Sepse serviri me kollaj. Mund të bëjmë forma të vogla, mund të bëjmë forma të mëdha, nuk ka rëndësi fare. Rëndësi ka përgatitja e djathit mozzarella. Të dashur miq, ky është edhe djathi mozzarella, dashur Sisi, të falenderoj për kërkesën që më bëre dhe unë me shumë dashuri ta plotësova. Ju falenderit dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin tim.